Çfarë mund të ndodhë me një të denoncuar për përdhunim, të shpalur në kërkim nga policia në prill të vitit 2010? Me Edi Ramën dhe Ilir Metën, një person i tillë bëhet doganjer. Kjo ka ndodhur me Elton Basholli në Korçë. Nëse bëni një kërkim, në arkiv do t'ju dalin 10 lajme për këtë ngjarje të rëndë, ku një re nga ky qytet e ka denoncuar pas dhunimit seksual dhe ndaj tij ka filluar procedimi. Sot është doganier i Edi Ramës dhe Ilir Metës, gjë që e tregon edhe ai vetë në Facebookun e tij. Po me një të arrestuar në Korçë, në korrik të vitit 2011, për falsifikim pasaportash, për pajisje me këtë dokument të personave që kishin probleme me drejtsinë në vendet e BE-s, çfarë mund të ndodhë? Me Edi Ramën dhe Ilir Metën, ai bëhet specialist i IT-së në drejtorinë e tatimeve në Korçë. Relis Mulla u arrestua dhe ndaj tij nisi procesi hetimor në korrik të vitit 2011, pasi kishte prodhuar 10 pasaporta përmes falsifikimit të dhënave për persona me precedent në Europë. Në atë kohë, Mullaj punonte pranë kompanisë Aleat që prodhonte pasaportat. Arkiva është e pasur me lajme për këtë ngjarje të rëndë. Sot falsifikatori i pasaportave është specialist i IT-së në zyrën e tatimeve pikërisht aty ku janë të dhënat konfidenciale të qytetarëve dhe bizneseve.